Mirë, jemi rikthyer sërish në program me mua bashkohen në një komunikim të drejtë për drejtë avokati i njohur zoti Idahet Beqiri dhe gjithashtu për herë të parë në program bashkohet ish presidenti i klubit Partizani, zoti Parolaçi. Avokat zoti Laçi, kënaqësit ju kem të dyve drejtë për drejtë në ora e fundit. Se ju gjetëm. Gjukata e posa... Pesje ime. Zoti Laçi, gjukata e posaçme ka caktuar seancën paraprake në datë 24 tetor për ish kryeministrin Berisha, i cili është i akuzuar për korrupsion në lidhje me aferën e dosjes Partizani. Zoti Laçi, ju në fakt keni qenë një nga njerëzit më të sulmuar nga Berisha për kompleksin Partizani. Ndjeni sot mbase, le të themi dhe i lehtësuar që tashmë Berisha ndodhet para drejtësisë. Në radhë parë, falenderoj që më mëftuat në emisionin tuaj, por nuk kam, po të isha ndjerë i lehtësuar, unë të kisha kallëzuar për gjithë krimet që ka bërë Berisha dhe vazhdoj të kallëzoj sepse jam person që kam qenë ndjeni, janë porositur pikrisht nga Sali Berisha për shumë krimet që i ka bërë dhe janë vetë pjesëmarrës në këto, që duke filluar që në masakrën elektorale që është bërë në 96-ën, që në presionin që ishë bërë opozitës të atërshme duke filluar nga ishë presidente Recep Bejdani, e shumë e shumë krime që janë bi shpatat e Sali Berisha. Sali Berisha nuk e di se si del, si ka patyrësinë e del në njërë të tërshme dhe thot jam pafajshëm, duke di të vejtë shumë mirë se mëkatët që ka, urdhra që ka dhonë, vraset që janë bërë dhe gjithë të gjera. Shku që unë e presë të ditë që drejtësia të vej dorë, sepse unë që në vitin 2010, në dhjetor 2010, kërë jam afruar të Partizanit, se presidenti Partizanit, jam përplas me këto gjërat, më janë thyrë zyrat, kam denancuar, rrifshin gjoksin Gjim Begeja, Fatmir Bektashi, Dhondri Berishës, jam Amr Maltezi, rrifshin gjoksin që këtuar Sali Berisha, me të madhe trupën tonin. Edhe unë i kam deklaruar dhe denancuar në prokurori, imi përplasur, kanë qenë prokurorë ato që m'janë drejtuar, e kam thonë dhe s'fakte, m'janë drejtuar zoti Laçi, këtu është në rrezik real për jetën, një kundra vezë Berishës, Sali Berisha mbrapa. Me fjalë ka qenë një pat turpsi shumë e madhe sistemi drejtësisë në atë kohë. Shpesëm që në këtë sistem të tanishëm, ku unë përplasëm me përsëri, u përplasës dhe tush u gjitha prapë në ambjentet e spakut, kur Berisha u morë në akuzë për Partizanin, dhe pash një komplet një prokurori tjetër, një prokurori që s'kishte frikë, një prokurori që dëgjonte, shkruante, e merte për para atë që unë deklaroja në një kohë që në 2010 kërë Berisha e shkriminje se prokurori nuk e meshin dhe parasysh që ti e thua, të përgjishin me po rezikon jetën tënde, kurse tashin në këte epok, nuk pa thonë asë i prokurori aty që po rezikon jetën, më kanë falendeuar, më kanë respektuar për gjitha që kanë deklaruar. Zoti Laçi, sigurisht në vimësi do flasim për të gjitha këto, por doja fillimisht të merja dhe mendimin e avokatit. Avokat, çfarë pritet të ndodhë në këtë seancë, por ndoshta edhe në vim, edhe kur gjukata mund të dalë me një vendim konkret ndaj zotit Berisha? Është një procedurë normale. Do me thënë, gjyqtarja e seancës paraprake, mas i ka marrë dosje, një dosje me të vërtet voluminoze, të fjalë për rreth 120.000 faqe dosje, 333 volume, me një akt akuzë, do thoshja unë, që kur në njerë nuk eshte pare për masave tila, edhe vetëm për një krim, do më thënë për kompleksin Partizani, por të mos arrojmë ashtu si shta me të drejtë edhe Parua, sepse Parua është njëri që e ka vuajtur dhe mikurrizin e vetë, atë dhunë e jashtë zakonshme, fashistët do thoshja unë, Sali Berishës, mbi te, ashtu si kurse edhe mbi me 10-ra e 100-ra shqiptarë të tjerë, por gjithsesi, pra, është njeri ndër krimet, sepse çdo edhe një libër kur e shkruan shkrimtari, ka një epilog, edhe pastaja shtjellohet mirë e bukur ato faqet e mëdha romanit, edhe ka një
prolog dhe në fund ka një epilog. Kështu që kjo është prolog faktikisht, që do të bëjë datë 24 tetor kjo gjyqtare e seancës paraprake. Ka tre alternativa faktikisht ajo. Por do të jeni të bindur që njëra është, domethënë një do zgjedhi, edhe kjo jo se është dëshira e gjithë shqiptarëve, por është, domethënë është një vullnet edhe i vetë ligjit, i atyre provave dhe fakteve që ndodhen brenda kësaj dosje së kompleksit Partizani, të cilat të tregojnë që këtë aferë të rëndë, të madhe, korruptive, Berisha e ka bërë për llogaritë familjes së tij, për llogaritë vendrit dhe të vajzës së tij, dhe ai i mori një pasuri të shmuar publikut shqiptar dhe minimalisht, domethënë, në rreth 400 milion euro që ishin pasuria jonë kombëtare, ai ja dha vendrit vet, ja dha familjes vet, ja dha vajzës vet. Kështu që alternativa vetë për është dërgimi i çështjes në gjyq. Pra këtë alternativë ka gjyqtarja, do ta dërgoj çështje në gjyq. Nëse Berisha me avokatët e vet do zgjedhin gjykimin e shkurtuar si mënyrë si alternativë gjykimi, atëherë kjo gjyqtare shumë shpejt pastaj pas datës 24 tetor merrte dy gjyqtarë të tjerë dhe do gjykojë çështjen në themel. Dhe rrjedhoi nëse do kërkohet gjykimi i shtuar brenda kuajit dhjetor të këtij viti, do kemi një vendim të gjykatës së shkallës së parë për krimin kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, dhe do kemi edhe një dënim minimum i 8 vjet për Berishës. Mirë. Gjykim normal, atëre, pra, të po gjykim shkurtuar, atëre kjo gjykhtare, në basi e dërgonë që është një gjyk, po i dhe të short, dhe në basi ti dhe të short, të caktohen tre gjykhtarë të tjerë, gjykhtar që është një në themel, dhe po sa i të tjerën dëshmitar, të meren prova e tjera, dhe procesi të zgjatë. Qartë, duat të flasim në fakt edhe për një tjetër ngjarje, cila ka ndodhur vetëm një ditë më parë. Zoti Laçi, ju keni qenë një ish-gardis, por edhe, le të themi, i afërt me Zotin Berisha. Si keni parë ju ngjarjet që ndodhën vetëm një ditë më parë në kuvend, ku demokratët u përplasën me policinë dhe me gardën, dhe gjithashtu nga ana tjetër, pse Berisha vijon të këmbgul dhe thotë se policia ju ka vënë armën në kokë deputetëve, ndërkohë që diçka e tillë nuk ka ndodhur. Por madje Berisha shkon edhe më tej, duke kërcënuar publikisht efektivin e policisë se nuk do i zënë këmbët dhe. Zoti Laçi, çfarë është i aftë të bëj Berisha? Atëherë, Sali Berisha, unë ju deklaroj me përgjithësi time penale njerëzore, burrore, që nuk është i aftë të bëj asgjë, po dëshira e tij është e madhe të bëj çdo gjë. Në momentin që Sali Berisha ka mbajtur me forcë, me dhunë dhe me presion postin si president në mars të 97-s, në shkurt, në fund të 96-s, në ato votime që u bën, që u vodhën votat, kanë qenë për krasit e Berishës, një ndërta dhe unë që mi pistolet kemi marrë votat, dhe nuk ka sepse të ankohen deputetet, duke pas shumë respekt për shumë për tyre, që kjo gard po ushtron dhunë. Shprej mbështetje dhe respektin më të madhë për gardën Republikës. Unë e shoh të gardë të sotme, nuk është e gardë që merë urdhër dhe shtime plumba mbi mish dhe të vrasë njës mbi bulevard, sepse Sali Berisha e din shumë mirë se çfarë i kanë thënë disa servila dhe spiuna rreth ti në 97, në thoshin doktor, marshal, kanë qenë pseudonime që ka pas Berisha, po të kishin vra 3-4 vetë në Vlorë, do kishin majtë pushtetin. Dhe din shumë mirë Sali Berisha që kanë thënë dhe parlament të majtët, ku e ke parolaci që majtë si ka aerokrafili që matë e Veroqën Tiran, unë kam ju edhe mi pistolet në brez në kuvend në apelut që isha gardis. Por këta spiuna që ju thoni, Zoti Laçi, këta spiuna që ju thoni, janë akoma afër Berishës dhe brënda Partisë Demokratike? Janë akoma shumë afër disa për tyre, dhe unë i kam thonë me emë, si Agron Kuliqi e shumë tjerë, ke prasysh Agron Kuliqi me patë upsim më të madhe, sot është deputet, s'ka kërkuar falje për ata binën ashtë se rikë, sepse ishte ai drejtusi operacionit, ku ju vranë gardistë edhe shumë për tyre patriotë mi, indjeri
që u vran atë nga fushkuqja dhe me patrupsi më të madhe, ai akoma netin drejtues të organeve të larta të shtetit shqiptar, policisë, e sot deputet, ta kanë qenë ta lloj ish spiuna dhe bashkëpunëtor të UDB-s, që i fryshin dhe jepshin këto lloj si thush ndezje Salibish. Salibish e din shumë mirë që po të bojë nga deputet të PS-s siç bëjnë sot ta deputet PD-s që nuk janë shprehje vullnetit popullit djath shqiptar këta. Unë jam shumë i djath, jam super i djath, jam i djath, nuk jam i majt, por një deputet i tis dhe e pësha votën. Nëse do bëti deputet socialist, seriozisht me pistolet kokë do t'i binim. Të shkrepur, pa shkrepur, të mbushur, pa mbushur. Do hatë dru, si që ka dhënë prova, nga ne që ishim tamam krau i Berishës, krau më i fort, krau i djath, krau i Ramatos që mi qujt, bashi Buzuki mi qujt, loj loj epitetës kemi pasë. Por me gjithmen ne meshim, përveç pistolet kishim edhe Leva Hekri, me Lev Hekri kaptinës dhe i bije deputetve, dhe tishin gjithë kamrat e botës, si që kemi ra. Dhe sot ankon këta deputet dhe flet Berisha, ore Berisha duhet marë zvarë, si që deshën me marë për firmat për e medale dhe kemi qenë unë e disa djem tjerë si kemi nënë. Kështu duhet marë Berisha, nuk ka forcë më Berisha të bëja si që, si Berisha po të ketë forcë, ja vem flagë Shqipërisë prapë, për interes dhe vetë e djekë gjithë Shqipërinë. Gjithë Shqipërinë nuk ka më për krasë, nuk ka më kushohet. Janë dy plera të se i them me plot kuptim në fjallis, ta mam plera se nga steputetës e gjë që shkojnë me shishe benzine. Si për dashësune, një bëjthire dashësunes, shkore se nuk përfajson për kulturën që ke, për njënë që ke, pra sa unë të njofë, nuk përfajson Berishën e Berishanë ti. E shumë e shumë deputetve tjera aty, se nuk vetë, nuk bot me zjarë, ne zjarë në ashtur me navu Serbje pushtusi, jo deputeti jo që ne i japim votën. Kjo është i rejmi që bëjë. Dhe gjithë përkrasve që përkrajnë të djathën shqiptare, ki largohen kësaj zjarë vënje, sepse nga zjarë vënja nuk fiton asnjë, vetëm interesët e Berishës ta njerë që duhen destabilizim dhe interesët e Serbisë. Dhe tjeni shumë bindur që kësa rale kemi një forcë shumë madhore me vete, kemi Amerikë me vete, asë Rusia, asë Serbia, asë Greqia, nuk do mund të realizojnë planet e tyre duke pasë Sali Berishën që tashmë është ngujuar dhe shumë shpejt do shkojmë burgë, sepse Berishën do japi llogari. E din shumë mirë avokati për shumë respektin që kam dhe seriozisht kam respekt të jashtëzakonshëm, kur edhe avokatit që është prezent i është bërë presion edhe për jetën. E din shumë mirë. Kush i ka bërë presion avokatit për jetën? Bruxelli, drejtim Luksemburgut. Urdhro? Kush i ka bërë presion avokatit për jetën? Dhe për çfarë arsye? Urdhri Sali Berishës, avokati i di shumë mirë. Në Luksemburg kemi shku me kërku avokatin. Se o burra, avokati Dejt Begjiri, o duhet të t'ju theshin kam, ose të t'ju bije me Leva Hekri kokës, duke qenë në hallin e vetë, me familjen e vetë, me njerëzit e vetë, në punë vetë. Avokati din shumë mirë avokat, apo e kam gabim, se gjithë respektin më të madhë për juve avokat. Nuk ka njëri që ka qenë kundërshtarë Berishës, nuk ka që Berisha njerëzit e vetë për t'i bë presion, qofë dhe për t'i marrë rjetën, qofë dhe për mos ta lënë t'jetoj i qerë dhe gjithë tjerat me rallë. Avokat? O, në fakt, Berisha tashme realisht është një tigër prej letre, që i ka humbur të gjitha edhe pushtetit ti ka vdekur. A i pushtetin asnjerë nuk e ka patur të fuqishëm, sepse ishte vetë i fuqishëm. A i të fuqishëm ka patur ata që jesollën në pushtet, ata që jesollën në krye të Partisë Demokratike, dhe ata ishin serbët dhe grekët. Lobby grek në Amerikë dhe serbët agentët dhe cilve e kanë patur Berishën herët, i kur ka qenë, do më thënë, në rinin e ti, ma dje para Salivët ata kishin edhe tjerë pjestar ati të familjes ti, ati në Vichidol, pjesë të tyre Udba e Jugoslavis, dhe duke qenë një eri lidur me ta, ata ma dje eri gjetën nusër Salivët e martuan me njerë stafër të Slobodan Miloševićit, si që është Slobodan ka e tia, të cilës ja përkëthëm neve emrin të në Shqiprina Slobodan ke bëm liri, dhe aji faktikisht, zdo loj akti që ka bërë, e ka bërë mendimin e tyre, edhe zdukur sigurisht i fuqishët. Ne pak më par, avokat, po shikonim pamjet nga momenti kur deputetet demokrati janë konfliktuar me gardën, por apo mundohet Berisha të
të krijoj trazira në vend, le të themi, për t'i shpëtuar drejtësisë? Po ai atë ka, domethënë, ai strategjia e tij, kjo është. Që ai në çdo lloj momenti është përpjekur gjithmonë që të gjej të bëj kauza gjera kriminale që veti nxit. Dhe fjala, ai nuk e bënte dot grushtin e shtetit në 14 shtator të vitit 1998, në rast se nuk do vritej asnjë Majdari, në rast se nuk do ta organizonte në mënyrë perfekte zgjidhjen e prit të asnjë Majdari për të vrarë dhe pastaj për të bërë atë zullum ai dhe që mendoi se do ta merrte pushtetin me grusht shteti, me ndihmën edhe të disa horrave, do thoshja unë, të cilët ishin ca të Al-Kaedës, ke apruri Bin Ladeni në prill të vitit 1994, kur herdi Shqipëri dhe e takoj dhe Alanya 500 këtu, i paisi dhe me pasaporta Saliu ata, edhe i strehoje, i reguloje, ma djetë i sa prej tyre dhe u martuan, edhe me vajza shqiptare ata, dhe i përdorte Saliu, sa heri duhi shtipi vinte zjarin Shqipërisë, si që beri në 1998, plus edhe me ndimën pasajet Bujar Bukoshit e të tjera, dhe një situatë tila i gjithmonë i ka shfrytzuar këto raste, i ka shfrytzuar për të derdhur gjak, dhe pasaj me gjakun e tyre të vrarve, a i pasaj të amerte sa më shpejt pushtetin, njëjtë një gjë a i vetëm e vrasjet e 4-2 prillit në 91-shin, mbi atë bazë erdhi 92-shin në pushtet i vrau ata, bashkë me vendimin e UDB-s së servis, edhe erdhi në pushtet. Njëjtë situatë veri kur nxiti Azem Majdarin, atje në parlament të bënde ato aventurë që nuk mund të bësh me atë malësorin atje deputet dhe ai i hasit, dhe ai derdhi plumat atje në mes të parlamentit dhe shpëtoj kotë. Të njëjtin gjeta një po bënë Flamur Noka me këto bandën e vetë, të më thënë të tia, Gaz Bardin, apo edhe këto deputetin e Fierit, të cilët duke qenë njerës, me Baçin, të cilët duke qenë njerës që presin me ditë venin e hekurave, dhe SPAK i ka subjekte të veprave penale që kanë kryer, të korupcioneve që kanë kryer, si Flamur Nokën, si Gazvend Bardin, dhe si Baçin, atje në Fier, dhe janë, këmë thënë, subjekte të jo teorikisht. Gazbardin nuk është një emër i lakuar për korupcion, avokat, nuk e di. Po Gazbardin është nuk është i lakuar për korupcion. Qëfar ka bërë Gazbardin? Po Gazbardin ka qenë një vegl qore e Martinajt. Martinaj e su mesionante. Martinaj një piliri Berishës, i jep të ati të holla, i siguron të grupet e shoqërimit falas për të vajtën fushat elektorale dhe për të bërë të ashtu quajtërun grupet për mbrojtjen e votës lirë. Të më thënë, janë struktura paralele jashtë strukturave të policisë shtetit edhe jashtë institucioneve të shtetit. Gazbardhi e bëri vrasjen atje në Elbasan. Gazbardhi ishte aji që blende vota në Elbasan. I mori 5.000 televizoret, aparatet, televizive që ja dha Ervis Martinaj edhe me ato një televizor, një vot e tjera. Gazbardhi nuk e shpajtje. Ja se dua, avokat, dua të... Dua të përfshi pak në diskutime dhe Zotin Laçi. Zotin Laçi, ju... Po, pa tjetër. Të trekta persona, pra që duke si aktiv aty e tjera, kanë aldin e vetës dhe këta provokojnë gardën, provokojnë dhe në shkallën më maksimale, edhe arrinë pasaj dhe bëjnë shpifje nga më mëstruozet, dhe këto shpifje duhen dëshkuar ashpër dhe rëndë. Mirë, po janë të natyrës, ju e kuptoni, janë të natyrës serbe. Serbe, do me thënë, ta që u a bejnë edhe, këta bejnë more, bejnë trajnime natë për natë, ta janë një grupë që bejnë trajnime, ku futen aty një numëri konsiderushëm nga këta 3.000 që kanë këtë organizatës kriminale, edhe aty marin mësime, kush do provokoj, deri sa ti nxej, gjakra që të nxire në armë, kush do që loj, që të me një grusht dhe pasaj të marin përgjigjen prej tyre, edhe të kryojmë kauzën,
kush do shpifi më shumë, kush do shpifi më shumë e tjera për t'i imituar ata që luftojnë kundër tyre e tjera me radhë. Kështu që prej këtyre, prej provokimet tjera dhe Berisha, gjak do... Ja, pikërisht, avokat, për Berishën, për Berishën duat ta pyes... Duat ta pyes drejt për drejt zotin Laçi. Zotin Laçi, në çfarë ngjarjesh të tjera është i përfshirë Sali Berisha si ish kryeministër apo edhe si ish president? Për çfarë akuzoni ju në fakt atë dhe çfarë urdhrash keni marrë ju e përmendët pak më parë nga Sali Berisha? Dëgjoj, ne unë personalisht dhe ne si gard kemi marrë shpeshherë urdhra nga Sali Berisha, urdhri më monstruoz që ka ndërhyrë evropianët, ka ndërhyrë që erdhi Vranitski, ka qenë që ne kemi hikë për gjithë natën, kemi rrethu Vlorën dhe do hynim Vlorë, po të ishin dy persona, një ndër ta të ishte armatos, që atë ishte armatos gjithë Vlora, ne do të vrishim të dy, një ndër të urdhrat ka qenë Sali Berishës. Dhe e kuptoni ju që mos kishte hy Europa, mos kishte hy Vranitski që erdi bërja të paqen që u bëa jo, nuk e di se si do kishe shku shkala e viktimave mblorë, si që edhe nga ana jonë që ishin pjesë e gardës e pjesë e një armatimi të urgjenshëm që bëri Berisha, duke shku duke mbledhë me autobuza, me kamiona, me qëfar mund të në përveri, njerëz mirdit, tropoj, kudo, dhe duke i sjedhë njerëz dhe të pat trajnuar, që nuk është se nuk ka pas viktimat nga rallët e tyre njerëzve të gardës, e tyre njerëzve në ato ditë. Po në qëfar njarë është të tjera është i përfshirë Zoti Berisha? Zoti Berisha është i përfshirë në shumë njarët të tjera, për shumë Zoti Berisha ka dhenë urdhër për të vrarë dhe Recep Medanin. Sali Berisha ka dhenë urdhër për të vrarë dhe Sali Berisha ka dhenë urdhër për të rraf e të masakruar gazetarët. Si të hujë dhe këte gazeta koha jonë. Sali Berisha ka dhënë urdhër edhe për të vrarë një i tanë cekën. Kujtja ka dhënë këtë urdhër? Sali Berisha e... Urdhërin për të vrarë presidentin e... ish presidentin e Republikës, Zotin Mejdani, gjithashtu në i tanë cekën. Ju keni thënë më parë edhe do vrisë edhe bashkin Finon. Kujtja ka dhënë këtë urdhër, Zotin Berisha? Zoti Berisha në rallë të parë jepte urdhra dhe në atë periudhë jepte urdhra edhe disa njerëzve prezent, për nuk është se e njifte atë frikën e ka dhënë mua personalisht urdhër dhe e shmarë makina Recep Medani për t'i bërë presion dhe është hedhë në shkëmbë në drejtim të Krabës, shoferi e din prezent, kush ka qenë persona që e kanë marë, dhe është zbatuar në mes Tiranës, ka folë Zëri Amerikës, urdhër 3 metra mëse ka dhe nga PS-ja, është dhënë urdhër edhe për mos me lënë, me hyjë, qoftë edhe me gjak derdi Fatostanën në Mirdit, dhe Fatostanën nuk ka kalu, është blokun Mamuras, me tratativa ka kalu nga fush Mamursi në Përara, dhe i sa ka marrë pjesë Mirdit, është dhënë urdhër për të vrarë Bashkim Finon që ishte kryeministër. Kujtja ka dhënë këtë urdhër për të vrarë Bashkim Finon? Sali Berisha. Kush e ka marrë urdhrin nga Sali Berisha? Nga Sali Berisha ka marrë urdhrin dhe zbatua që ka dalë pa mas, qunat që i ka dalë për para, që edhe u ka pasë në burë, që unë e marrë pushtetin me qunat e bushatit, e tjere tjere, i ka dalë aty ke kresa, dhe një dërta ka qenë Edmond Temali, pa mas, me kundratan në drejtim të makines bashkifinos. Ka qenë gjithë garda Republikës që një piesë e gardës, sepse edhe pse ishte... Berisha president, për bashkëfinë ishe kriministër, ka qenë detyrim ligjor të shëqërë nga garda dhe një piesë edhe Edmond Temali ka qenë armatosën në garda Republikës, të një fugoni famshëm, blu, fuqetuj, që edhe fugoni shkodranve, ka qenë pak si përplasët, Tiranë e majnë menë, fugoni në bar Dukatin dhe fugonin blu. Atër i është zënë rruga dhe ka qenë pa mask, ka qenë efektivi gardës, ka bo tratativa garda Republikës që shëgjërësin Bashkim Finon. Bashkim Fino atëherë ka zbrit në tokë nga makina e ti, punë minutash dhe ka qenë aju që ka të nërë dhe do këthejemi mbrapsh. Ka pranu, si tush, turprimi që i bëri Sali Berisha, presidenti i Shqipërisë, ishte kryeministri, mos me lonë me hynë shkodër. Nëse aju do vazhdonte, ishte kryeministri Shqipërisë, nëse aju do vazhdonte, ti thoshtë e skortës, unë do vazhdoj për në shkoder dhe ju më shëqëroni, atër bashkim Fino, makina ti dhe qëlloj e para. Ka qenë një tank, me fjalë që unë ato blinda, transportus të blindus, ka qenë
aty ka pasën rrugën dhe Edmond Temali ka qenë tokë me kundratan në drejtim makinës. Por të gjitha ato që ju thoni sot publikisht, zoti Laçi, i keni deponuar në organet e drejtësisë, në SPAK, dhe çfarë fakte keni çuar? Në momentin në prokurorët e SPAK-ut le thonë kundërtën, a kupton në momentin që mua kanë pyetur për korrupsionin, më kanë thënë nëse për këtë gjë do arrestohet Sali Berisha, do vi do denoncoj dhe raste të tjera kriminale. Por nuk është e nevojshme që ti denoncoj. Çfarë raste të tjera? Se ky çfarë raste të tjera? To që po i them. To që po them tashi i kam thënë SPAK, do deklaroj dhe denoncoj kur ka vrar, kur ka dashur me vranë Neri Tanceka mes Tiranës, sepse Neri Tanceka dha urdhër ke mitingun në te fusha e Alidemit, fusha e sport, ka qenë një fushë sportive aty, për me shku drejtim sheshit studentëve. Dhe Sali Berisha ka dhënë urdhër personalisht të vritet Neri Tanceka. E din gjithë njerëz ka ndodhur ditën, nuk ka ndodhur natën. Regjim Bedanit e kesh denancuar nga shtypi i asaj kohe. E kupton, nuk është që janë pa denancume. Dhe unë e kam thënë në zyret e SPAK-ut, ku jam thirrë për korrupsionin e fushave të Partizanit dhe i kam thënë nëse nuk ka material për të arrestuar Berisha, do vi të deklaroj kur ka dashur me vranë Neri Tancekën, Recep Bejdanin, Bashkim Finon, Ilir Metën, gjitha këto do t'i denancoj. Dhe ka shumë njerëz që bëjnë thirrje gjithë njerëzve. Po për Ilir Metën, zoti Laçi, kë ka urdhëruar? Për Ilir Metën, kë ka urdhëruar Berisha që ta vras? Mua personalisht. Zoti Laçi, faleminderit. Po. Nëse do ishte e mundur nga Sali Berisha do vite, nëse jo do vite nga unë do pranoj nga Sali Berisha. Zoti Laçi ishte kënaqësi. Po, diçka të fundit për ta mbyllur. Sali Berisha ishte në Sofi Hotel, ne kemi bërë muajin e famshëm që është shkruajtur si incident diplomatik në Hotel Renaissance Hotel që është në Plac Luksemburg, ku janë gjithë europarlamentarët aty. Dhe kemi qenë dhe ne një pjesë shumë e mirë kraj Sali Berishës, por Ilir Meta dali flas vetë i thrasi mendjes kujtesës, pse nuk mori pjesë kryeministri i Shqipërisë në atë takim që ishin thirr gjithë politikën shqiptare për stabilizim asociimin e Shqipërisë në Europë, sepse i rrezikoi jeta. Zoti Laçi, ishte rreziku të Fatos Nanës kur ka dashur të shkojë në Mirdit. Zoti Laçi ishte shive të avokati shumë mirë se sa rrezikojnë penalistë se un po autodenancoj veten. Por un jam shumë dakord nëse un ka marrë një urdhër dhe nuk e kam zbatuar shumica e rasteve, ka qenë e din vetë, do mundali të flasë vetë shoferi i Recep Bejdanit, pse se prekëm me dorë, sepse ishte një i pafajshëm, që për deri në presion e kemi bërë, por unë kam qenë ai që kam ndalu dhe nuk i kam zbatuar urdhrat për të vrarë persona. Prandaj s'kam qenë kurrë i afruar nga Sali Berisha dhe kaq i luftuar. Se un po të kisha bërë një vrasje për Sali Berishën, por dhe nëse do arrestohem, i them prokurorit të SPAK-ut, Sali Berisha duke biruca ngjitur. Zoti Laçi, do doja që përgjigjësi ligjore për çfarë them. Do doja shumë që këtë diskutim me ju ta vazhdoja edhe më tej, po ju premtoj që do ju kem në një puntat tjetër të emisionit së bashku me avokatin. Unë ju falenderoj. Ishte kënaqësi ju kisha drejt për drejt në ora e fundit. Edhe këtë dyshë